Shkolla jo publike Talenti ka organizuar sot një aktivitet të veçantë në ambientet e saj, një aktivitet I cili dëshmon edhe risin që kjo shkollë ofron, ndërthurjen e mësimit me nxitjen e talentit të nxënësve. Jo më kot, kjo shkollë mban edhe emrin Talenti. Të ftuar ishin dy arkeologët e njohur Dursak Sali Hidri dhe Hava Hidri, arkeologja italiane Kristina Mora dhe artisti I monumenteve Alfred Kedhi. Sala ishte e mbushur me nxënës, ndërkohë që të pranishëm ishin si mësuesit ashtu edhe fëmijët e vegjël të kopshtit që I dhanë edhe më tepër ngjyra takimit. Gjatë fjalës së saj, arkeologja Hava Hidri vuri në dukje vlerat monumentale e arkeologjike që qyteti I Durrësit mbart. Ndërkohë që Sali Hidri është ndalur më së shumti tek zhvillimi I qytetit ndër shekuj. Duhet ju them dy fjalë për historinë e Durrësit, për mbledhës se historia ka shumë shekuj që nga themelimi dhe janë të specialiteteve të ndryshme për auditorin tuj, ju falenderoj një herë që keni marrë pjesë edhe një herë, sepse më duket shumë e interes të përcjellim vlerat e zbulimeve tona arkeologjike dhe të qytetit Durrësit të përcjellim në brezin tjetër, brezin e ri. Unë do të jetë vetëm një citat, që është shumë të më dhëndës. Maj Baleti e thot ministereve, qyteti Durrësit është plot lartë dhe krenari. Edhe në veprën e ti monumentale, a I gjatë gjithë kapitëve I referohet qytetit Durrësit. Me të vërtetë të plot lartë dhe krenari, në pelgun e Mesdhehut, Durrësi është nga qendrat e fuqishme, radhitë të qytetit. Gjatë këtij aktiviteti, në sfond u sollën piktura të ndryshme dhe të hershme të qytetit të cilat dëshmonin zhvillimin e tij, por jo vetëm. Ato ashtu si I gjithë aktiviteti ishin edhe dëshmi se arti është shumë I rëndësishëm në zhvillimin e shoqërisë.